Dialogu mes Prishtinës dhe Beogradit është një aspekt i politikës së jashtme të Kosovës, cilat janë disa nga çështjet e tjera me cilat ndeshet qeveria e re e Kosovës. Për biseduar për këto çështje kemi sot të ftuar për një bisedë ministrin e jashtëm të Kosovës Enver Hoxhaj, i cili ndodhet këto ditë në Washington për bisedime me zyrtar amerikan. Zotë ministër, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Zotë ministër, çfarë prisni nga bisedimet teknike, siç thuhet, mes Prishtinës dhe Beogradit? Qëndrimi jonë si qeveria e Kosovës është shumë i qartë. Së pari ne mendojmë që pavarësia e vendit, sovraniteti dhe territori janë gjërat e paprekshme. Ne po mendojmë që duhet të ketë normalizim të relacione mes Republikës Kosovës dhe Republikës së Serbisë, ndërsa i tërë procesit do të udhëhiqet nga zonja e zëvendëskryeministre Edita Tahiri, e cila i di detalet e agjendës dhe cila është përgjegjëse direkte në një proces të një dialogut për çështje praktike teknike mes të dy vendeve. Bisedimet do zhvillohen pra midis dy palëve dhe do të jenë me ndërmjetësimin e Bashkimit Evropian dhe me mbështetjen e Shteteve Bashkuara, por cili do të jetë roli amerikan në këto bisedime dhe nga vizitat, takimet që keni patur këtu në Washington? Ne gjatë ditës premte dhe ditës hajte, po kryesisht e premten, kemi pas takime jashtëzakonisht të larta me administratën e Shtetit Amerikan. Kishim një takim me nën sekretarin e Shtetit, me zotin Steinberg, dhe mandej me zotin Countryman dhe me shumë zyrtarët e tjerë. Mbi gjitha është biseduar për gjendën politikë në Kosovë, për prioritetet e qeverisë së Kosovës, për mbështetjen që duhet t'ia jep Washingtoni zyrtar edhe në rrafshin politik, edhe në rrafshin ekonomik Republikës së Kosovës, për asesi ta forcojmë pozitën ndërkombëtare, për asesi të arrijmë edhe më shumë njohje për shtetin e ri dhe se si procesi integrimeve euroatlantike, me që Kosova ka mbetë mbrapa në një proces të tillë, ta ketë një dinamik të më të madhe se sa ka pasur deri më tash. Do thotë, qëllimi i vizitës ka qenë që realisht të bisedojmë për aspektet të politikës së jashtme, ndërsa dialogu mes të dy vendeve, mes të dy shteteve të pavarura, ka qenë pjesë e këtyre takimeve. Mirë po, qëndrimi i Washingtonit zyrtar është që do të jenë pjesë e këti dialogut, jo shumë në funksion udhëhec, ma shumë në funksion mbështetës dhe facilitus. Një çështje tjetër që desha diskutoja është, Kosova tashmë është njohur nga 75 vende të botës dhe pas opinionit që dha gjykata ndërkombëtare e drejtësisë, pritej që numri i njohjeve të shtohej ndjeshëm. Në fakt, nuk ka ndodhur kështu, ritmi i njohjeve nuk është shtuar ndjeshëm, si që pritej. Ju si ministër jashtëm, pikërisht në këtë periudhë, si prisni ta, si mendonin ta rigjalloroni këtë proces të njohjeve? Pas vendimit të gjykatës ndërkombëtare të drejtësisë, ka pas dikon 5 deri në 7 shtete që kanë njoftë Republikën e Kosovës, mirë, por nuk ka qenë një valë njohjes të shtetit Kosovës të cilën ne e kemi pritë. Ne në mbledhjen e fundit të qeverisë kemi miratuar një agent për avokim apo për lobim, me qëllim që ta forcojmë pozitën ndërkombëtare të shtetit tonë në politikën globale dhe të njëjtën kohë të arrijmë sa më shumë njohje. Ka shumë indicie që disa vende janë të gatshëm ta njohin Republikën e Kosovës, ka kontakte në mes të ambasadave tona dhe ambasadat e këtyre vendeve, po dhe ka kontakte në mes të disa shteteve perëndimore që kanë qenë mbështetës të Kosovës dhe vetë Ministrisë të Punëve të Jashtme. Ne presim që gjatë këtij vitit mund ketë lëvizje shumë pozitive, mirë po neve si Ministri i Punëve të Jashtme na pret një punë shumë e madhe, një agjend shumë dinamike, agresive, me qëllim që zëri jonë të ndëgjohet çdokund dhe me qëllim që t'i përfaqësojmë interesat e shtetit Kosovës dhe padyshim njohjet janë ndër prioriteti jonë i parë. Përveç kësaj, ne mendojmë që politika e jashtme duhet të promovon shumë edhe interesat ekonomik të Kosovës, me qëllim që të kemë sa më shumë investime, duhet ta promovon imazhin e një shteti modern të Kosovës, duhet ta promovojmë kulturën tonë, traditën tonë, bukuritë e vendit tonë, me që njohjet janë kuptohet prioriteti dorës e parë, mirë po imazhin e vendit, tërësia një vendit nuk varet vetëm nga ajo se sa shtete kanë njoftë, po cilat janë relacionet në mes të shtetit të ri dhe shteteve të tjera në botë. Pikërisht duke i qëndruar imazhit të Kosovës, javën e kaluar Departamenti Amerikan i Shtetit publikoi raportin për drogat dhe trafikimin e qeneve njerëzore dhe kritikoi Kosovën në këtë aspekt që ka të bëjë direkt me imazhin. Është një çështje shqetësuese. Çfarë po bën qeveria e re e Kosovës
për të përmirësuar në këtë aspekt? Ne mendojmë se imazhi i vendit tonë, sidomos është dëmtuar pas publikimit të raportit të Dick Martit, dhe qëndrimi jonë ka qenë që realisht EULEX-i si mision i sundimit të ligjit sa më shpejt të ofron qartësi, përderisa qëndrimi zyrtar i Prishtinës është që do të jemi bashkëpunues dhe kooperues me këtë mision. Por kuptohet që vendi i ri ka sfida të reja dhe këto sfida të reja duhet të adresohen përmes prioriteteve të qeverisë. Qeveria e Republikës së Kosovës ka prioritet të ketë një qeveri sa më efikase, ta krijojmë një shtet sa më funksional. Sundimi i ligjit është ndër prioritetet kryesore dhe zhvillimi ekonomik. Dhe këto prioritete mbështeten fuqishëm nga administrata e Shtetit Bashkuar të Amerikës. Dhe unë jam shumë i sigurt që gjatë këtij viti do të kemi një kthesë dhe një shpërthim të ri, e cila kthesë e mbrëmshme do të reflektohet edhe në prezantimin dhe në përfaqësimin e shtetit tonë edhe në Shtetet Bashkuara të Amerikës, po në pjesë tjera të botës. Zoti Hoxha, ju faleminderit për intervistën. Të faleminderit për ftesën.